Në fakt, ka përfunduar, ishte një intervist në pozicion shumë të dobet, Vucici. A i përpikjet që me përëndimin të sile si një yes man, gjithmon një njeri përvuajtur, ti kaloj këto, këto kriza, se në fakt, ajo që ndodhi në 24 shumë, shtatori ishte një skandal i zakonshëm që me njerë për mendimin tim si politika jashme amerikane, ashtu edhe bashkimet e Europian, duhet dilin me me disa veprime të menjërshme, pse, për arsue se në rrath të par, a i ka prishur qdo marveshje që ka për të futur në bashkimin e Europian, dhe këte ka të reguar në vijim por provokimi i fundit të regon që është një agresor. A i e ka prishur më përpara këtë vizion dhe këtë premtim që i ka thënë bashkimit e Europian, liderve të ti që unë do fute në bashkimin e Europian, për arsue se pse ato kërkesa që, që ka bashkimit e Europian, si të mos në fushën e integrimit e Europian, këj nuk, nuk i ka realizuar. Tu kam parasysh pikërisht aderimin dhe pjesmarjen në, në së bashku me Rusinë, Në, në atë komunitetin e, e komuniteti vëndeve euroaziatike që ka kriua Rusia, që është një organizëm paralel me bashkimin e Europian, që e ka kriua kote fundit dhe kjo prish të gjitha të politika ekonomike që ka bashkimin e që ka bashkimi Europian. Së dyti, Vucic i gjithmonë nuk arhin që të, të bëj një kërkesë të ndershme për para bashkimit e Europian, po për piqet të justifikojë të fitoj kohë, të fitoj qërën. Kemi qënë në momentin deri tani do një që nga koha e, e luftës në Ukrajin, që do në përbëjmë, do në bini vite gjysëm, që uh, me dëshiren e gati-gati të nduse të përëndimit për të tërhequr Vucicin në aleancën kundër Rusis, do në shpesh li të kuptoj do në që kishtë edhe mbyllje syri, kishtë edhe ushtrim trysni e ndaj palës më të dobet, që ishte Albin Kurti, dhe a i pëson të edon në gjithë deri dhe sankcione në, në, në dialog. Me situatën e kryuar tashmë, Donc, ka një ndryshim, po shikoni do nuancat e një ndryshimi të qëndrimi të përëndimorve? Pa diskutim se janë për para një krizë, po janë dhe për para një përgjëjësia. Në më thënë, në qofë deri tani, ne në pozicionet të ndryshme, po dhe të analizimit të kësaj situate, po thoshim që është shumë e vështirë që vuqit vë të ketë një, një profil dhe të kërkoj integrimin në bashkimin e Europian, sepse i mbetet një satelit i Rusisë.